Pamjet filmike të një karburanti në zonën e Golemit në Kavaj janë prova kryesore që policia dhe prokuroria e Elbasanit kanë për identifikimin e vrasjes me 14 pluma të Ibrahim Alia Severeth Çaka. Ky që shihni në foto të siguruar nga Ora News është njëri nga autorët thonë burimet policore dhe deri në këtë fazë janë ngritur dyshime të forta. Në vrasje kanë marrë pjesë dy persona. Njëri prej tyre është kapur nga kamera e rrugës nacionale që lidh Durrësin me Golemin, zonë në të cilën u gjetë djegur dhe makina që përdorin dy autorët. Personi dallohet qartë pasi është në pritje të një taksie e cila është identifikuar nga policia dhe prokuroria e Elbasanit, e cila ka bërë të mundur shoqërimin e shoferit. Dëshmitari ka treguar detaje me interes për hetimin. Në ekspertimin mjekoligjor qartësohet se viktima ka marrë 30 plakë të shkaktuara nga plumat brenda në makinën e tij. Të gjitha predhat kanë qenë të shkuese për shkak se Ibrahim Çaka është qelluar nga një distancë shumë e afër, rreth 50 cm largësi. Ditën e ngjarjes viktima lëvizte me një automjet tip Opel, të cilën ja kishte marrë një shoku. Ai kishte shkuar në banesën e Vjerrit në lagjën Skënderbej, ku pasi ka qëndruar rreth 15 minuta, ka marrë bashkëshortin dhe është larguar me automjet. Autorët e kanë mbajtur nën monitorim ku sapo Çaka ka filluar të ecë me makinë, i janë vënë pas. Fillimisht e kanë goditur me automjet nga pas, duke inskenuar një aksident. Në këtë moment, Everest Çaka nuk është larguar, por ka hapur kraun duke pozicionuar makinën Opel me dy goma në trotuar dhe dy në rrugë. Ibrahim Çaka ka hapur dhe xhamin e makinës për të biseduar me personin që e kishte goditur nga pas, kur është qelluar pa mëshirë, duke gjetur vdekjen e menjëhershme në sy të gruas.